Shkodra I dha Lamtumirën e fundit kolosit të letrave Shqipe, dramaturgut Fadil Kraja. Kolegët e përcollon me dhimbje, çdo kush ka një kujtim me Fadilin, të cilin do I ruaj gjatë. Genialiteti I krijimit të tij ka vënë në lëvizje regjisorët më të mëdhenj shqiptar, aktorët më të shjuar, më virtuoz që ka pas teatri Migjeni dhe gjithashtu edhe aktor për teje kufive të Shqipërisë e deri në diasporë. Sot është ditë e trishtë për qytetin, është ditë e trishtë për teatrin, pa asnjë diskutim. Por në fund fundit sot kena mundësinë me kujtu vlerat e këtij njeriu, me kujtu atë çka ai na ka lënë dhe me thënë drejtën nihen atë pasur. Për mu ka qenë edukatori, mësusi im, ka qenë bashkëpunëtori, ka qenë miku im, ka qenë personaliteti që na mbajti afër qendrën tonë dhe gjatë të gjithë ecjes. Për të nderuar figurën e Fadil Krajës, ishte edhe nderi kombit Roza Nagnosti. Ajo përcolloi dhe mesazhin e të madhe Stinka Kurti, e cila veprat e Fadil Krajës I përjetësoi me interpretime brillante. Bërë një punë të jashtëzakonshme dhe la perla në dramaturgjinë shqiptare. Jemi krenar që kemi pas Fadil Krajën. Njëri që I dha popullit ti çfarë pati, domethënë. Kraja është prej dramaturgëve më prodhimtar të letërsisë shqipe, autori mbi 50 dramave, ku më të njohurat janë Fisheku në Paj, Baca I Gjetajve, Gjaku I Arbrit, Djem të Mbar e tjerë. Ai është autori edhe I disa përmbledhjeve me poezi dhe romane. Përveç Shqipërisë, dramat e tij janë shfaqur edhe në teatrot në Kosovë, Maqedoninë e Veriut e Maltësi. Për kontributin e tij në letërsinë dhe kulturën shqiptare, Kraja është nderuar me medaljet Kalorsi I Urdhrit të Skënderbeut, Mjeshtër I Madh dhe Krenaria e Qytetit të Shkodrës.